Arthur. Asta e poster ăsta. Fac, mos, mă kishte vajtur mendja, bro. Të lum, të je i jashtëzakonshëm. Sa ka po të dua, ja kishte po të fash. Sa ka po të dua. Të dua sa ka po. Kënga më e famshme e jotja kjo, ka dhe unë ashtu mendoj. Ndonse janë dhe këngë të tjera, po i famshëm kam ngel me Globi Rrotullohet, kupton? Dhe Globi Rrotullohet, pastaj 13 vjeç ashtu, po edhe kjo, edhe kjo. Po kjo, jo flas këngë shkruajt me Knu, e kompozuar nga unë dhe Knu nga unë. E pra, fakt e shkruajta për Ndriçim Xhepën, po i mala ditën e fundit sa nuk dal. Atë unë që isha e dija këngë, dola me Nektilen edhe përfitova. Për Sagapon. Nërsa Globi rrotullohet? Se Globin më kërkuan mu ato, sepse kërkoni një fëmijë të vogël atëherë, dhe një syriro ishte një dirigent aty, i tha, njohun një, tha që kemi punuar me Sërën e Ushtarit, David Tuki, që erdhen 10 ditë para festivalit. Kjo është dhurat për ditëlindjen. Dhurat për ditëlindjen, është titulli vërtet. Globi rrotullohet i ka mbetur. Globi ka ngel, sepse... Kënga është e? Nikola Zorashit me tekst të Fatos Harapit. Dhe ti ke marrë çmimin e parë? Çmimin e parë dola në salën ku unë sonte do dirigjoj, edhe u dritë gjuri nga emocioni, se Ferdinand Eda kërkon të partiturë në spërgjente, unë mik të dyri gjuri bosh kisha. Qa biti ka qenë? Po, ka qenë të shi festivali, 13 vjeç kam qenë, do më thënë, nuk majtë menë. Ka pranohet u dritë gjuri në atë moshë. Festivali i të mdhejnve ka qenë kjo? Shte festivali të rritunve, edhe ndiqe nga gjithë Shqipëria. Ti ke fitu festivali të rriturve me 13 vjeç? 13 vjeç. Edhe nuk ma... Nuk ti e rekord Guinness, atërë? Po, Guinness, jam në to festivali, jam ma i vogli që ka fitu qëpim në pas. Po pra, po pëse s'ma ke thënë ti mu këte? Po s'ta kisha thënë, unë... Jo, s'ma ke thënë, unë kujtoha se ke shku në festival fëmijësh. Jo, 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 kjo është festivali të rritën, dhe. Është festivali dhe gjithë majnë men me këtë këngë, unë mund bëjë që dira. Këtë këngë e di dhe Jesse, që jo s'ka qenë projekt në atë kohë, po s'ka qenë pare, s'ka qenë... Në projekt kam shumë nuk bëndë. Po kjo këngë do ngellet, është i ka të gjithë komponentet, është këngë e bukur shumë. E një distyrë në grupë të vogën, shobot dhe klasës paka në sirë. Po, po, pjesën e kompleksi, po, dhe që më takon më takë në që po marë. Një minutë. Vazhdo, vazhdo. Letë e letë për qarë, globi rëtullove, fluturojnë bitë, gjizë, kontinentet, jatë dhe ujim, jatë për mes kartësish, Shqipëria ime, ja ku është. Dhe shte dhe patë. Dhe shtë dhe për të kënduar, po? Jash zakonshëm, David Tuki. Ej, nuk e paske unë bëfësin e të kënduarit, a? Jo, për kundër zi jam shumë në forë. Mendoj, sa është ora tani? Ora është... Ora është 9:20. As ke bërë në i ngrofje zërë, as një gjërë. Ja, pa është një gjërë lindur, kjo është dorat nga babaj. E, do këthesh në njërë me këmë pra. Me shumë pensi. Bile, unë kisha bërë dhe një duet për si mjetë, për nuk më organizu dhe pasaj nuk mund bërë gjitha për një herë, simfonia, kanga. Me gjitha të kisha një duet bukur për të konkuru, për pasaj me ndoha më mjërë bërë. E lejmë për vitin tjetër? Po, kismet, po. Do është ta puqemi gjitha. Do është ta, do. Po, se këtë vishti ta dëjtojsh që atë atë herë dhe unë mund të kënoj. Ja, po, këtë vit do bëjmë pushim. Po, të bëjmë pushim. Këtë vit, po. Duat një vit. Atëre, arsua për që kam thirur, është pikërisht sot, në orën 19:00, në salën të atë të operës dhe baletit, do të kemi një koncert kushtuar pavarësisë, lirimit, por që është një koncert të edhi veçantë, ku dhe kompozitor dhe dirigjent është David Tukiqi. Dhe vepra është e David Tukiqi. Po. Dhe mënë, kemi një koncert për piano dhe orkestr, koncert për piano dhe orkestr nëmër 2 në Treko, që në piano dhe jetë një njëri David Tukiqi, është Gens Tukiqi. është vlaj vetë, dhe mënë. E që a familje jeni marë burë. Po, Ibrahimi, mendoj që nëse do kishim talent në bënd të muzikant, edhe tha, do të ndimoni njëri tjetërin, sepse në muzik, në art, në përgjësi njërzit janë hipokrit, nuk të atësojnë të vërtetën. Kurse vlaj, vlaj të jathot.
Dhe ne me atë kemi një raport edhe miqësor me vllajën tim. Dhe ma thot, David, për shembull, si kompozitor, më tha këtë herë, ke marrë notën 10 me yllë. Si dirigent, papa, pa, se kemi bërë prove. Si dirigent, ta akoma, ta ke nevoj të mbrish të 10, din, pa, e thash mirë, nuk që e kam keqë. Po jo, po tani Genci. Tani Genci është një riu që ka bërë tifo, si ku ka qenë stadion futbolin, momentin që Zotnia në Francë, kaloi provimin përfundimtar për të marrë shkopin e dirigjimit apo jo. Po, sa veta ishin provim? 104. 4 diploma u dhanë. Dhe kur e mashu, diploma gjithsej. Kemi kërsy të dy për pjeçu, tham syçi. Dhe tani thot që dirigjent nuk jo, jo, mirë, ka të drejtë, por kur isha i vogël unë kam lutën piano, një herë një rapsodi të Ferdinandedes, edhe kisha shumë emocion. E mbaj mend si tash, Genci të radha para ty, David, mos çaj kokën, jepi, forca, bëte tifo, dhe ajo më hoqi emocionin, se ndërëjte në lujta, se kisha emocion. Kam pas gjithmonë emocion dhe vazhdoj të kem, asë njerë nuk i kem emocion. Pjesa e parë, ti do dirigjosh dhe Genci jo, do lujnë pjano? Jo, unë do të lujtë gjithë koncertin, do të dirigjoj gjithë koncertin. Pra, unë kam dy dhurata për bërë sonte. Genci me që ka i përvjetor shumë të rëndësishëm, po nuk du t'ja them se ai... A më thuja? Ashtë djali i ri, pra, që t'ja them përvjetor. Ka detlindin e? Ka detlindin e, ka përvjetor. Atëre, a i ka qenë klasë me atë krastën, a i du t'jetë... Ja. Të 20 vjetë që jetë. 20? 20. Edhe, du me thanë, i bëj një dhurat Genci. Genci o bovë 100. Edhe va, bovë 100 edhe unë... Se po në shetë Genci, apo jo? Sigurisht, shkoj me vrap për ta pa në shpita, dhe... Do të luaj këtë koncert që e lunë në mënyrë të mrekullueshme. Ka luajt me francez, me italian, tash e lunë me mua me autorin, e dirigjoj dhe kemi konceptu ndrysh. E kemi bën çik më lirike këtë koncert që kohë e dytë ndofta kur tani gjoshi do më japish drejt, kam qenë atë kohë i dashuruar jashtë masë dhe është i kushtoj dashurisë. Ani ti në fakt je rob që bin dashni për herë. Do duhet ta themi këtë sepse je njëri i butë, je njëri me sentimente. Po ti je dashuria është gjë e bukur, din sepse nuk ka gjë më të bukur se dashuria në këtë jetë. Ky sentiment i mrekullueshëm. Love story po të luajmë. Po, ja, ja, gjithmonë do të thashë gjë e bukur. Vetëm ndihemi të dashuruar apo jo? Sigurisht. Pyeta. Duhet dihesh patjetër, patjetër. Do, por mjeshtri i dashurisë dhe i ëmëlsisë në dashni është David Tukiç. Do duhet ta dish. Unë shpresoj që ta shpreh me muzikë të dashur. Po, pra, po, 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 David, sa kohë keni që po merrni me këtë projekt? Unë në fakt jam dashur për ta përfunduar. Duhet të jemi sinqert. Unë kam 2 vjet që punoj për këtë projekt sepse në momentin kur ishte 100 vjetori i pamarsisë, unë arrita të bëj një pjesë vogël për pamarsinë. E fillova dhe e prezentova në një koncert të Jetmir Barbullushit Belehyne çik arbitrarisht aty si drejtori artistik e thashë Jetmir më lejo ta luaj këtë pjesë. E luet e spata sukses fare. U mërzita dhe atëherë, po kjo teme, pa mërësis, ka nga përmëmë dhe unë nuk më la të fleja. Atëherë thash, kjo teme duhet bërë simfoni, sepse shumë e male. Atëherë kam marrë këtë teme, kam zhvillu me teknikat kompozicionale, kam arrit ta transformoj në një temë për Zotin, pastaj ta kthej në një temë të emigracionit, se ajo simfonia ka 4 kohë, dhe ta kthej dhe në një marsh në kohën e tretë, si që është ajo fitoria e luftës antifashiste, nacional qirimtari që i ka 70 vjetorin. Pra, kjo simfoni përmbledh të dy festat, 28 dhe 29 dorën, dhe unë shpresoj që çdo vit të luhet kjo simfoni. Shfaqu Zot është simfonia numër 1, thot për bariton, kor dhe orkestër, është simfoni në 4 kohë, pra është goxha impenjative, nuk bëhet fjalë për një vepër të thjeshtë. Koha e parë është pavarësia e Shqipërisë, nëntori 12-s, është kohë e fuqishme. Jo, unë kam imagjinuar atë vit kur është bërë është pra pavarësia. Do të ke me fantazinë tate ke rishkruar. Kam jetuar në atë vit, po, në kohën e parë dhe kam filluar me këtë përmëmëdhën, e cila u shkrua nga Mihal Grameno dhe në atë vit ishte si kënga promotore e pavarësisë. Aty është motivi i kohës. Po, edhe njëkohësisht edhe hymni që simbolizon pavarësinë del në fund të kësaj kohe. Domethënë është një ndërthurje e këngës së Mihal Gramenos me hymnin e flamurit dhe mbaron me krimin e pavarësisë, pra me pavarësinë e Shqipërisë me Ismail Qemal që ngren flamurin. Pastaj koha dytë është eksodet, eksodet sepse kjo është një plagë e madhe e shqiptarëve që në kohën e Skënderbeut kanë ikur me varka dhe un kam jetuar 20 vjet në Itali në tek Arbëresht, të cilët kishin një mall të jashtëzakonshëm dhe është ajo kënga më e bukur e more e mrekullueshme të cilën alkoma. Më e bukur e more. Jo, jo, jam te PMMD-u gjithmonë edhe. PMMD-u, ajo është lajmi. Dhe në fund të kohës së parë Keli, kjo tema e PMMD-u kthehet në një temë për Zotin, në një temë që i këndon Zotit, që kjo pra këto
ky motivi më mëdhe kthehen në tempo Zotin e cila zhvillohet shumë në kohën e katërt pasaj. Ku Azef Plumi se sipas me që është që këndon baritoni në emnin e Azef Plumit, si më thanë. Në mënyrë metaforike, po. Atëherë është gjithashtu është një e lidhur e tërë. Është ndërtuar prapë për. Domthon para se kemi katër kohë, kemi një lidhje. Kemi një lidhje, sepse kalum kohën e tretë, ëh, që jo, koha e dytë, koha e dytë është një kam imagjinuar të ikën me barka drejt Italisë të shqiptarëve. Çika autobiografik kjo. Sigurisht. Pavarësisht se ti s'ke ikur. Jo, kam shkuar me traget edhe me vizë të rregull. Po kam imagjinuar këto njerëz që ikshin edhe me atë rrafjen e barkës ndjehet kjo tek harqet. Dhe kori me hund, kjo është një gjë e veçantë, sepse në kohët e dyta zakonisht nuk ka kor në simfonitë botërore. Unë jam munduar se e kam ndier këtë. Po si është kjo e bukur amore? Po, më e bukur amore. Mirë, kemi edhe kohën e katërt. Pashu Zot, diktatura. Po pra është koha e katërt, pastaj është në atë imagjinatën time, duke parë edhe ardhjën e papës të gjithë ato martirë. Ishte Azef, Azef Plumi. Pse ke punu dhe ke shkruj dhe... Dhe të shi, dhe pare një ave kam përfunduar. Kam punuar në ditë, se dojë të marrë përshatë. Po tim ke thënë, kur jemi taku në bashkë, për para një vidi e ca, që je duke punu për një vetë të marrë. Po, kam punu 2 vjetë, po. Ke qenë duke punu të marrë? Ti bile, kemi pas studio të afrëm, ke pa që vijan mje, se ikësha ndarë, ke vonë që punoja. Po, nuk është kolla, është 20 minuta muzikë, simfonia, dhe për ta realizu këto është një quintessence, dhe më thënë duhet të punosh goxha. Më koncerti është gati një orë pak, sepse... Një orë pak, sepse koncerti për piano është 21 minuta, simfonia 20, një orë pak muzikë, plus disa fjalë, ja, ca fjalë do t'ja rojë vlajt atë lindin aty se, ja kushtoj gjithë një koncert. Kështu që gjithashtu do t'i them dhe dy fjalë për simfoninë, se jo gjithë do t'a kenë programin në dorë, kështu që duhet t'a ndigjojnë me vëmendje, që kam shkruar. Sot është në teatrin e operës. Në teatrin e operës në orën 7. Me orkestrën e Radio Tiranës. Radio Tiranës dhe me korin e teatrit operës, sepse ai kori profesionist. Pas ke bërë goxha martesë. Armando Likaj. Po. Edhe njëkohësisht Armando Likaj që këndon në kore. Ishte Armando Diet e La Bohème. Jo, po, është këngëtar i mirë. Ishin gjithë shumë mirë, me thënë drejtën, ti se ti nuk ishe dien sallë. Nuk erdha më në sallë se kam pas intervista, kam pas lart e poshtë intervistë. Sigurisht sepse një artist dëshiron që të ketë sa më shumë publik. Të merri një artist që është ta ketë sallën bosh. Po sigurisht, unë nuk e lej pa parë, gjitha shfaqet që janë këtu. Shfaqja fantastike, ha. Pak a shumë e kam parë prova. Alisa, çfarë ishte ajo Alisa? Nëse tani sa po flasim për La Bohème. Po, po, po. Dhe i bie pastaj të jo, s'ka problem, jo, dakord. Megjithatë, pra në një farë mënyre, gjithë përpjekja jote intelektuale, gjithë këtyre viteve, është përmbledhur në koncert në ditën e sotme. Kam shkruar edhe një operë për para disa viteve, nuk e di a ke qenë ti në 2010-ën. E kam dirigjuar vetë atë, jeta është ëndër. Po, e kam shkruar vetë me një libret italian, në gjuhën italiane. Dhe tash duke qenë afër një orkestre kaq mirë siç është Radio Televizionit, u frymëzova, thashë do t'i bëj një 5-6 dyre, po nëpërmjet orkestrës edhe vendit tim, sigurisht, se ngelet një dhurat. Sa kohë keni që punonin prova? Me provat jo shumë, 10 ditë, po me 10 ditë ndërprera, sepse jo pati një aktivitet në salën e provave dhe kështu që po, me gjithë atë, unë i kisha ide të qarta. Kur dirigenti i ka ide të qarta, orkestra reagon me njerë. Dhe ato janë profesionista, pa se janë gjithë profesorë me shkollat larta, janë të mrekullueshëm. Pra, është gjithë orkestra, është kori operas, është Armando Likaj. 100 vetë janë afërsisht në sa, aty në sken do t'jenë. Se 60 vetë orkestra, 20 vetë kore. Hyrja është e lirë, apo është me bileta? Më duket se ta, ne i bëjmë koncertet e lirë, po teatri operas e ven një bilet, ashtu, nuk e di, çmimet, nuk i di, por me përreshtim të ftesave që janë protokoll, si me thënë, që do vinë dikush me ftesë. A do vinë sot me mu? Do të bëj ftesë live. Live? Po. Do vi. Shumë, a do e një knesi. Do e knesi. Ta marim dhe gjesin me vete. Unë shpresoj që të haria të që kam dash të them dhe të emocionoj. Kjo është dëshira i me sonte. Duke me atë muzikë që kam shkruar, me dirigimin tim të thjesht, nuk me ndoj të komplikoj diçka, vetëm të transmitoj atë që ka dash të kompozitori vetë, David. Po pse mundohesh të regohesh modest në momentin e dirigimit? Dhe jo në momentin e kompozimit. Se kompozim jam më me eksperiencë, kurse në dirigjim jam më me pak eksperiencë, por kur marova studimet në Paris, dhe ai profesori më thyti, po pse po vjen me studiu të dirigjim? Se isha dhe qik në mosh, jo dhe fortiri e din, por me ndimoni dhe flok të zezak, shu i thash, unë vi sepse unë duhet të dirigjoj veprat e mija. O, tha, pse ti dirigjon? Sikur ishë, kompozon. Po, për ta ti është kompozitor gjë e madhe, por në një detyrë që u bë aty në klasë me një temë afrikane nga 104 veta, pa emra, kur e lexoj orkestra punimet,
stop na lunë të punimi im, edhe më thirën, e dirigjova unat e vepën, dhe ngeli në repertorin e tyre, se atëherë tha ti qenë ke vërtet kompozitor, sepse pa njohje, pa gjë, unë bëna një pjesë me një temë afrikane, bëna 10 variacione për orkestër. Është profesioni im, të cilin e kam marrë edhe merit e profesorit tim Qezadea, i cili është nxënës i Shostakovicit. Pra gjyshi im në muzikë nga ana, këte është Shostakovicit. Pastaj bëna edhe një vit kompozicion në Francë, me Michel Merle. Dhe Qezadea, ndikimi i Shostakovicit është evident. Sigurisht, sigurisht. David, ky koncert i festave nëntorë do të vijojë edhe për vitet e tjera? Mund ta kthesh në një tradit, le të themi? Po, unë shpresoj që simfonia të bëhet çdo vit, sepse kjo simfonia është për festat e nëndorit, nuk do ketë tjetër dhe vitin që vjen, besoj, nofta, nuk e di. Por, është dhe një ide, në fakt kam dhe një ide tjetër që të bëjë dhe një koncert, nofta me vlajnë bashkë, se genci nuk e ndajmë, se është muzikant i jashtëzakonshëm, të bëjmë një koncert me kangë popullore, ku të kënoj me El Hajda Dani, unë jam shumë mirë me zë, jam në formë, dhe më dhe kënoj, e kam pjekuri dhe në zë. Dhe ndoshta aty do ketë edhe publik, nuk do jetë nevojë të vitë bëj publicitet këtu te kju, aty do vinë njerëzit vetë, sepse këngën e donë popull. Jo, ma, nuk është se, nuk është se kjo, sot kishe nevojë për publicitet, do më thënë jo, do më ne erdhëm, sepse unë kam shumë për zemër, kur David u kishin vjen studio, a di që ka bojë i hymë policie, për shumë. Po. Jo, mua dje, regjizorja, sa pa mori vesh, David ishte ftuar të ne, tha, njeri fantastik. Shef? Të duam si staf. Faleminderit, kjo është një kompliment shumë i madh, sepse unë televizionin tuaj e adhuroj, dhe për më shumë që ka edhe Enkeli këtu tash. Enkeli pra Enkeli. Gjallëri. Vërtet si emisionin të shumë, jo, ta të me sinceritet. Me vjen keq që ne iku nga televizioni shqiptar, po të shi që të them e në punë të ti. Pa fund. Atëhere. Unë faj, unë nuk e di Bruno kishtë ndojnë pyti apo jo sot për Davidin. Bruno ka si pyti. Ja, knajtësi që e kemi këtu. Bruno është njeri orkestrë për mua, është muzikant. Që unë e vlerësoj shumë. Jo, po mos ishte Bruno, kjo emisioni... Jo, jo, e vërtet, po Enkeli ku do që i shkon, në çdo televizion kryon një orkestër, në radio televizion kryon një band, që ishte... Po, bandën e jeta unë? Jo, nuk e kryon e ti? Jo, jo, ishte e Nikolini, ka po Nikolini. Kjo nuk i ndajet muzikës, dhe më thënë e ka të lidhur e muzikën me... Atëre, po flisim për një hymë që ka bërë për policinë, edhe Muhabeti si është primzu David Tukiqi me bërë hymë për policinë. Dhe kjo është e bukur. Unë isha në Katanzaro dhe atje shkruva shumë vepra, dhe më thonë jo në Firenze, jo në Sicili, këshu oratorja, gjera këshu, kur një dit një zonje policisë që më njifte, më thonë David, si kur t'jap një tekst kemi nevoj për një hymë policie, e mora tekstin për San Michele Arcangelo, e kanë të shenjtin e policisë tyre. Me një rula e bëna e kompozova, e bëna për me kënu vetë edhe me piano, do të shëqërë e korin. Atë ditën që i kishën ato fesën, shkova atje kënova, pata e zë kuni sukses. Ta që gjdo vitë kënohet këj hymni policisë për San Michele. Nuk jam unë, po e kënojnë ato, sigurisht originali ishte i bukur. E kanë hymnin? E kanë hymnin atje. Por ndërkoti me letra në regullë ke qënë? Ja, mu me dhanë atë që ta dinanë se në ndërë. Në fillim, mi hoqen letrë, në fillim. Mi hoqen për këmi dhënë gjitha pastaj zbashku, sepse s'ka doja jo viza që kisha, por pastaj duke par aktivitetin tim si artist, pikrisht ishte aktiviteti, puna pra me ndimoj, që të me japin qitadinacën e nderit, dola në për ato gazetat e jugut atje dhe të që jam në qytetarë italian. Ti vazhdo në këthesh në Katanzaro? Sigurisht, këthejmë, se unë kam jetu 18 vjetë atje, 20 vjetë dhe kam lanë një gozhë në Nastradini që i thonë shkoj aty, sepse është vend i bukur, është buzë detit tjonë, është një vend i jashtëzakonshëm Katanzaro, buzë detit është shumë i bukur. Ka dhe malin, ka dhe malin, ka dhe detin. Jo, jo, po është e ka zakon këtë që kur ikë në verë, mi që i merë gencin me gjithë familjen, me gjithë kalamojë e tjetje, pastaj fillon bënd dhe telefona. O, Kela, do vishë të ishja dy javë në Katanzaro. Jo, jo, e ka ftuar Kelin. E ka të për... Jo, e di pse e ka ftuar Kelin, sepse Keli luan dhe futbol, e ne atje lusim futbol, e kishim nevoj... E, luan, ka fillar dhe tani luan sërish futbol. Keme, ta kishe skuadrë. Jo, këtë vit nuk erda dot, sepse fillova një emision me Jesin, që ishte emisioni për botrorin, thyva komën. Nëse më hodhi nga shkallët, ishte gjeloze, mos i zia vënde punë. Jo, seriosisht. Po, sigurisht e kuptoj, po këj ka shakat, këshu i ka. Jo, e morë mësysh të dhe bënim emisionin bashkë, ose... A, përë, me që jemi për para momentit që të lidhemi me lajmet, mund duhet një gjë speciale për David Tukiqin, që t'i urojmë shumë sukses sot. Thank you.
Bravo, bravo, bravo. Kjo shkon jashtëzakonisht në një orkestër masive. Ah, sigurisht. Dhe këtë ja kushtojmë Genzi. Ah, Genzi, sigurisht. Që se ka dhe një kimin? Ka dhe një. U bëft Genzi 100, u bëft Shtiri 100. Dhe vazhdoni punoni, sepse jeni, nuk jeni thjesht dy vlezër. Në i farë mënyre jeni pasuri për... Pasuri kombëtare për muzikën dhe mbi gjitha bashk, jeni akoma shumë të rinj dhe keni për të dhënë akoma shumë më shumë. Er pas herë na ikni nga Shqipëria, por kur ktheheni jeni të fuqishëm. David Tukiqit, falenderoj dhe shumë suksese. Faleminderit edhe ju për emisionin, ju falenderoj. Do ja propozoj të tas, të ikim gjithë atje dhe t'ju shoh. Ju faleminderit shumë.